Punem barmoi, rughe lumit, rughe histori së madhe. Vlonjatët e pritën me këngë, ndërsa kryeministri shtrëngonte duart me turmën që kishte ardhur ta përshëndeste. Në ceremoninë organizuar për inspektimin e punimeve në rrugën e lumit të Vlorës, Rama tregoi pse bëri një përjashtim nga zakoni i tij për të mos prerë shirita. Që të shpëtoj dhe unë nga vlonjatët që më kanë nxirë jetën në Facebook. Se nuk guxonin njerëzit që administrojnë Facebookun të nxirnin fotografi apo lajme nga projektet anë mban Shqipërisë, edhe do vinin komentet nga vlonjatët, do të bëhet kock në fyt rruga e Vlorës, rruga e lumit të Vlorës që nuk e bëre, ku e ke lumin e Vlorës, harrove lumin e Vlorës. Që ditën e parë e donin rrugën të nesmen. Kryeministri shpjegoi se ju desh kohë pasi nuk ishte qenë lehtë të sigurohej financimi i projektit. Ne e nisëm punën me rrugë të lëna rrugëve nga ai që prap në rrugë është dhe me një mal borxhesh për shirita të prerë lart e poshtën për Shqipëri për të bërë inaugurime dhe pastaj për t'u lënë shëndet njerëzve. E mbylli në stilin e tij pa harruar një ngacmim për demokratët. Dua t'ju uroj ditëlindjen kryetarit të Bashkisë së Selenicës. E kemi me Partinë Demokratike, po e kemi të punës. Kështu që jam mirënjohës që apo si jemi Partinë Demokratike ti, më kujtohet. Nëse Partinë Demokratike e kanë mbështetur për në zgjedhje. Ne këtu jemi, gati jemi, thonë. Brashaka, por realisht ja uroj me një zemër ditëlindjen, se më thanë që ka ditëlindjen sot. Dhe këtu në këtë zonë partia jonë është Vlora. Kështu që se socialiste, se demokratë, këtu në këtë zonë partia jonë është Vlora. Shumë faleminderit. Rama shpjegoi se projekti i rehabilitimit të lumit të Vlorës do të sjellë një impakt jo vetëm për zonën, por edhe për të gjithë qarkun, ekonomia të cilit bazohet fort te turizmi.